Kiara dhe Efi po i prishin pun Luisit, kritika të forta për sjelljen e dy vajzave. Të pranishëm në një emision, Albana Bejko, Olsi Abazi, Gazment Ujkashi, Elona Nalbani dhe Indrit Murati komentuan disa nga ngjarjet më pikante brenda shtëpisë VIP. Abazi, miku i Kristit, e konsideroi këtë të fundit si kundërshtarin e ri të Luizit. Kristi tashmë është protagonist, kurse Luizi është antagonisti, siç ishte Olta dikur. Sa i përket aleancave brenda shtëpisë VIP, Gazment Ujkashi u shpreh se Kiara dhe Efi prishin pun Luizit. Efi përgjigjet në vend të Luizit, por ne s'duam të dëgjojmë Efim, duam Luizin, ka thënë ai. Dhe ndërsa mëtej, diskutimi u orientua tek finalistët, moderatori Albana Bejko e komentoi lojën e Kiarës si përballje me publikun jashtë. Qëllimi i Kiarës është të rrisë ndjekësit në rrjetet sociale, është shprehur ajo.